Mëngjes të gjithëve, mirë se erdhët në Rrezë e Dielli, është e mërkur kulmi javës në fakt, po sot fillon një muaj i ri, ndaj urojmë të jetë një muaj sa më i mbar për të gjithë ju. Është një muaj që në fakt është sensibilizues për tetorin roz, për të gjithë vajzat dhe gratë, të cilat duhet patjetër që të bëjnë kontrollet e nevojshme për kancerin e gjinit, por për këtë do të kemi mundësi të flasim për gjatë gjithë muajit për të treguar histori force, histori frymëzuese. Sot është 1 tetor, që njihet ndryshe gjithashtu edhe si dita ndërkombëtare e të moshuarve. Kjo kategori që është thesari i shoqërisë tonë, por nga ana tjetër është shoqëria më e vetmuar, pjesa e shoqërisë më e pa mbrojtur në një farë mënyre. Më e vetmuar sepse e tillë ka ardhur jeta për familjet tona, për fëmijët që emigrojnë. Por shpeshherë mendojmë se koha të moshuarve u ka marrë gjithçka, por në të vërtet ata patjetër që kanë atë që ne të rinj brezi më i ri nuk e kemi. Durimin, qetësinë, forcën për ta parë më në thellësi, eksperiencën e jetës për ta parë atë më në brëndësi dhe më në thellësi. Sot është dita për jo vetëm për t'i kujtuar të moshuarit, po për t'i nderuar, për të kujdesur për ta me zemër, për të qenë mirënjohës, për të gjitha sakrificat që ato kanë bërë, për të na rritur ne, për përqafimet, për kujdesin që kanë treguar dhe mbi të gjitha për t'i dashur, për t'i respektuar dhe për të treguar më tepër vëmendje, më tepër kohë. Në këtë moment do të lidhemi tani drejt për së drejti me Mimoza Kalan dhe dua t'ju prezantoj diçka të vockël që shumë shpejt në Rrezën tonë do të nisim një mini rubrik që i dedikohet pikërisht të moshuarve. Për të gjitha këshillat e nevojshme, për të gjitha mënyra se si ne të gjithë duhet të veprojmë të kujdesemi për ta. Dhe përshëndes fillimisht Mimozën. Mirëmëngjesi. Përshëndetje Niki, përshëndetje të gjithëve. Së bashku kemi menduar dhe kemi diskutuar që t'i duhet dedikojmë një hapësirë kësaj pjese që është thesari i shoqërisë tonë. Të gjithë duhet t'i kthejmë sytë dhe të moshuarit tanë, të kujdesemi me zemër, ndoshta kështu mund të jetë edhe emri i rubrikës që ne të startojmë. Kujdesemi me zemër. Të doja mesazhin tënd pikërisht për këtë ditë botërore të moshuarve. Çfarë duhet të bëjmë ne si shoqëri më shumë për ta nisur, për dhënë dhe një mesazh edhe për t'i kujtuar dhe për t'i nderuar këtë thesar, siç e thash, dhe do ta them deri në fund të shoqërisë tonë. Thesar janë dhe aset janë vërtet. Niki, si që thatë edhe ju vete, me titullin që ne kemi vendosur që ata quajmë dhe emisionin ton, të kujdesemi me zemër, edhe mesazhi im pikërisht ky është të kujdesemi me zemër, për këta të moshuar, për këta persona që kanë shumë nevojë për ne. Por mbi të gjitha unë do t'i këshilloja që të gjithë shoqërisë, familjes, vëmendje pa fund për këta. Këta kërkojnë vëmendjen e tyre, këta kërkojnë t'i shikojnë, këta kërkojnë t'i dëgjojnë, kërkojnë dhe t'i prekim. Prandaj kur nuk duhen ndresuar dhe nuk duhet thënë ato porin janë mirë, janë vetëm. Përkundrazi ata kërkojnë shoqëri, kërkojnë biseda, ndoshta nganjëherë të pakuptimta kur nuk janë mirë, por për ta është gjithçka. Ndoshta të hedhin diçka në letër se nuk kanë mundësi të shkruajnë, por aman e marrin një veprim të tillë. Pra ata kanë nevojë për shumë vëmendjen tonë, për shumë vëmendjen e familjarëve, të gjithë shoqërisë, por mbi të gjitha dhe të shtetit. E drejt, një shoqëri që respekton dhe që është mirënjohës ndaj brezit të tjerë, ndaj të moshuarve, është një shoqëri që respekton vetveten. Dhe ajo që kësaj grupmoshe i mungon patjetër është kujdesi, edhe këto fjalët, edhe kjo dashuria, e ky përqafimi. Tani, ne dim që shumica e të moshuarve në vendin tonë jetojnë të vetmuar. Për shkak të emigrimit, apo jo, për shkak të mënyrës se si është dhe ka ardhur jeta në ditët e sotme. Po, shumë e vërtet. Ata jetojnë vetëm dhe që në fakt nuk duhet të jetojnë vetëm, sepse kanë nevojë për shumë asistencë. Kur të them asistencë që nga gjërat më të thjeshta për një gatim të ngrohtë, për një pastrim, për një komunikim me ta, për qëndrimin me ta, sepse Niki shiko, në gjithë eksperiencën time, jo pak, po prej 40 vitesh që unë merrem me kujdesin dhe prej 6 vitesh që po merrem pikërisht me këtë kujdes kaq specifik, kam mësuar një gjë, jam e bekuar që unë ndodhem pranë këtyre
edhe pse puna, në qoftë se do ta quaj punë, është një stresit jashtëzakonshëm, është një përgjegjësie të jashtëzakonshme, sepse ato kanë gjithmonë probleme, qoftë nga më të voglat deri nga më të rëndat, për të cilët kërkojnë vëmendje, kërkojnë kujdes, kërkojnë përqendrim, kërkojnë edhe ndihmën që duhet ja japim në kohën e duhur. Ata nuk mund të presin dot derisa ne të vim nga puna, apo nuk mund të presin dot derisa të vinë fëmijët nga ku janë në të gjithë botën, por ata kërkojnë vëmendje dhe ajo çfarë më ka mësuar kjo punë, sinqerisht duhet të ketë koordinim shumë të madh me shtetin, me mjekët e familjes, me historitë që po dëgjojmë pafund, që u gjend filani vetëm në shtëpi, u gjend personi vetëm në shtëpi. Shiko, nuk janë vetëm familja përgjegjës për këta, po jemi të gjithë ne shoqëri, janë strukturat e shtetit të cilët duhet të funksionojnë me të gjithë ekipet e tyre të mjekëve, të familjes, të infermierëve, të psikologëve dhe të punojësve social siç e ka dhe gjithë bota. Pra ata nuk duhet të ndihen kur vetëm. Po, ne në Shqipëri nuk kemi ende një mjek që kujdeset për të moshuar, gerontologun për shembull, siç e kanë dhe shumë shtete të tjera, që ndoshta edhe kjo duhet të jetë një thirrje për këtë grup mosh. Patjetër që po, por nuk punon vetëm mjeku, por punojnë gjithë ekipi, pra janë një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me këta të moshuar, dhe jo vetëm për të kujdesur për nga ana shëndetësore, por dhe nga të gjitha problemet e tjera sociale. Me thënë dhe biseda të ndryshme që bëjmë. Ne jo më shumë se dje bëm disa ushtrime të lehta këtu, të cilët këto ndihen mirë, sikur topin të kapin me dorë dhe ta rrotullojnë, apo sikur të bëjnë disa lëvizje të vogla, apo të shkruajnë diçka në letër. Pra, për këto është gjithçka, për mbi të gjitha që ne jemi sy edhe vesh për të gjitha problemet që ato kanë. Sepse edhe mosha bën të veten, problemet shëndetësore fillojnë dhe shtohen, rriten dhe një pakujdesi e vogël mund të kemi dhe probleme të mëdha. Ne kemi pasur raste plot të cilët janë përkeqësuar në qendrën tonë dhe fal ndihmës dhe kujdesit të kujdestarëve dhe të infermierës, ata janë përmirësuar dhe gëzojnë shëndet të plot. Por janë të pamundur, por që kërkojnë do të lëvizësh, të mbash, të kujdesesh, që të mos rrëzohen, që të mos mbyten. Pra janë shumë që e kërkojnë këtë vëmendje, por unë do t'ju thoja të gjithë shoqërisë, të gjithë familjeve, vëmendje pafund për këta të moshuar që për mua janë një aset. Në me thënë të bisedosh me këta, ti ke dëshirë të dëgjosh historitë e këtyre, që janë një jetë e mbartur në shpatullat e këtyre, janë me probleme nga pafund, me zgjidhje që i kanë dhënë jetës, me zgjidhje që u kanë dhënë familjeve të tyre, dhe sot ata duhet të jenë sigurisht në mbrojtjen e këtyre familjeve, të shoqërisë dhe insistoj shumë të vetë strukturave shtetërore, të cilët unë shikoj goxha mangësira dhe që duhet të jenë në lëvizje, aq më tepër dhe me zgjedhjen e ekipit të ri të ministrisë, duhet të vendosin politika shumë të forta dhe shumë të qëndrueshme për këta të moshuar. Të mos flasin pastaj për anën financiare, që janë të përgatitur. E qartë. Duhet të dhënë respekti merituar, nuk është jo vetëm në këtë ditë që është dita botërore, pra për cilën po flasim me të moshuari, për çdo ditë për t'i respektuar, për të na kujtuar se të gjithë ne jemi drejt këtij rrugtimi, të gjithë ne do të plakemi një ditë. Unë të falenderoj Moza, të uroj punë të mbar që e bën me aq shumë pasion dhe me aq shumë përgjegjësi për këtë grup mosh. Të falenderoj. Të falenderoj Niki dhe të jeni mirë dhe gëzuar të gjithë të moshuarve kudo që janë, në shtëpia, në qendra, në spitale, ku do të jenë, vetëm shëndet ju uroj dhe të kenë vetëm qetësi në shpirtin e tyre, gjithë të mirat. Faleminderit. Ndërkohë, le të vazhdojmë të tregojmë përmbajtjen tjetër të programit tonë përpara se të shkojë tek Albana. Do të jemi me Altin Jokën pas pak për të folur për një tematik shumë të prekshme, shumë të ndjeshme, sidomos dhe pas Covidit, siç është tiroidja, që është edhe dirigjenti i trupit tonë, i organeve tona. Çfarë ndodh kur ajo nuk është në gjendjen e saj më të mirë, cilat janë simptoma, shkaqet e fshehura të cilat na bëjnë të ngatrohemi ndonjëherë dhe të mjekohemi për diçka tjetër, por ndërkohë është tiroidja ajo që e shkakton këtë problematikë në trupin tonë. Gjithashtu do të kemi mitet e ditës së sotme, do t'i zbulojmë pas pak dhe do të flasim edhe për hurmon, edhe për benefitet e saj.